Godina e shkollës 9-vjeçare Klodian Tanushi nuk do të ketë më vetëm emrin e dëshmorit atë vejot, por bustin dhe një muze, me sendet personale të ushtarakut që ra në krye të detyrës në një mision ushtarak jashtë vendit. Ai që ideoi dhe realizoi këtë mision është babai i Klodianit, Basriu, i cili rrëfen gjithçka çfarë ky muze përfaqëson. Ne si familje ndërmorëm hapin për të ngritur këtë muze të vogël për Klodianin, i cili shpjegon me fakte, me shkrime, me dokumenta, me vendime, kush ishte Klodian Tanushi. Nga vjen, çfarë karriere ka pas, ku ka shërbyer dhe ku ndroi jetë. Busti i Klodianit u inaugurua pikërisht në nisje të vitit të ri shkollor, aty ku të pranishmit vlerësuan kontributin e dëshmorit të atë dhejot. Ne jemi krenar që shkolla jom do të mbaj dhe në të njëjtën kohë do të përjetësoj emrin e Klodit. Dëshmori Klodian Tanushi me veprën e tij përbën inspirim për ju nxënës, të dashur, për të pasur më shumë vullnet, dëshirë për të mësuar, për ta dashur atë dheun ashtu siç e deshi Klodi. Shkolla Klodian Tanushi u ndërtua një vit më parë dhe aktualisht numëron më shumë se 630 nxënës.